Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në RTK. 18 ditë pas fillimit të grevës në arsim dhe administratë, kryeministri Albin Kurti më në fund ka vendosur që të takohet me grevistët. Kreu i qeverisë do t'i presë sot në takim këshillin grevistë të BSPK-s. Lajmin për RTK-në ka konfirmuar zyrtarja për informime qeverisë të Kosovës, Roza Fakelmendi, e cila ka thënë se takimi do të mbahet në ndërtesën e qeverisë të Kosovës. Se takimi do të ndodhe, ka konfirmuar edhe Ymer Ymeri nga Zbashku. Takimi mes qeverisë dhe sindikatave ndodh pas paralajmërimit se greva mund të radikalizohet gjatë javës nëse qeveria nuk reflekton karshikë kësaj situate të krijuar. Presidentja e Hungarisë Katalin Novak sot do ta vizitoj Kosovën. Ajo do të pritet në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari në Prishtinë nga shefja e diplomacisë Donika Gërvala. Ceremonia pritjes nga presidentja e vendit Vjosa Osmani do të mbahet në sheshin Ibrahim Rugova, ku do të pritet më gardën ceremoniale. Pas takimit të dyja presidentët do të mbajnë një konferencë të përbashkët për media. Në Sloveni dje u mbaj takimi i 11 bërdobrionit, në të cilin mori pjesë edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani. Liderët e Ballkanit perëndimor diskutuan për shumë çështje, me disa nga të cilat gjetën mirëkuptim, por pati edhe tema ku ata nuk u pajtuan. Presidentja Vjosa Osmani tha se thirrja për liberalizimin e vizave për Kosovën është miratuar një zëri në procesin e bërdobrionit. Një temë diskutimit më këtë forum është edhe dialogu Kosovë-Serbi. Presidentja Osmani theksoi rëndësinë që ka njohja për të ecur përpara në rrugën euroatlantike. Për temën e dialogut folën edhe presidenti sloven dhe ai kroat. Të pyetur nëse i kanë bërë thirrje Serbisë të një Kosovën, pahorisht e i rezervuar në përgjigje, derisa presidenti kroat tha se këtë bën në vazhdimsi. Sot në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë mbahet seanca ndaj të akuzuarit Salim Mustafa. Prej sot e për 4 ditë me radhë deri më datën 16 shtator, fjalën përfundimtare në këtë rast do të paraqesë prokuroria. Pas fjalës përfundimtare të prokurorisë, më pas gjykata do të caktojë seancat për të dhënë fjalën përfundimtare. Edhe mbrojtja Salim Mustafa, i njohur gjatë luftës së fundit si komandanti i UÇK-s me pseudonimin Cali, ka akuzohet për vrasje dhe tortura në një kamp në fshatin Zllazh të Prishtinës. Dje është bërë ditur se edhe dy persona janë arrestuar pasi dyshohet se kanë dhunuar dy të mitur atë moshës 13 dhe 14 vjeqe në Klinë të Istogut. Sipas policisë, në ndërkohë është raportuar edhe një rast tjetër i ngacmimit seksual në komunën e Istogut. Dy persona janë arrestuar gjatë 24 orëve të fundit pas raportimit të dy rasteve të dhunimit të dy vajzave të mitura 13 dhe 14 vjeqe në Klinë dhe Istog. Këtë pohuan zyrtarët e policisë rajonale dhe ata nga prokuroria themelore e Pejës. Rasti i cili është raportuar në zonën Istogut ka ndodhur me datë 9 gusht, mirëpo është raportuar mas një muajve me arsyetimin se sipas viktimës viktima ka qenë friksuar dhe është kalosur nga i dyshuari. Policia ju ka përgjigjë rastit dhe ka rritë që bërë një shumë të shkurt ta identifikoj dhe ta arrestoj të dyshuarin. Gjersa në rastin e Linës, prindi, fillimisht ka raportu në polici se vajze e ti ka dorë nga shtëpia dhe nuk din se ku gjendet. Pas pak kohë është këthy, pas e është intervistu viktima, dyshohet se viktima dhe tëtë ka qenë e dhunuar. Bashkëpunim me prokurorin e shtetit, ndaj të dyshuarit është caktuar mosja e ndalimit policore. Fillimisht për masën e ndalimit dystatator, ndërkas brenda afatit ligjor, prokurori i shtetit do të bëjë kërkesën për caktimin e masës së paraburgimit ndaj dy të banderëve. Realisht këto janë raste të ndihshme penale, për shkak se kemi të bëjmë me viktima që janë nën moshën 14 vjeçare, dhe këto raste do të trajtohen me prioritet nga prokurori i shtetit përkatësisht prokuroria themelore në Pejë. Sipas dhënësit të policisë rajonale në Pejë, Fadil Gashi, gjatë ditës së sotme po ashtu është raportuar edhe për një rast tjetër të ngacmimit seksual në komunën e Istogut, me që rast pas një pune të shpejtë hetimore të njësiteve policore atje, është identifikuar dhe arrestuar personi i dyshuar i cili me urdhër të prokurorit është dërguar në ndalim prej 48 orësh.
Ma 24 vjet burg është dënuar nga gjykata e Mitrovicës Skënder Qerimaj për vrasjen e gruas së tij Lirie Qerimaj në Llahush të Skënderajt. Skënder Qerimaj ishte akuzuar për 4 vepra penale: vrasje e rënd, lëndim i lehtë trupor, dhunë në familje dhe armbajtje pa leje. Në janar të këtij viti, 48 vjeçaria Lirie Qerimaj gjeti vdekje nga arma, të cilën akt akuza thekson se kishte shkrepur bashkëshorti i saj. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve me informacionet të tjera të ditës që njohim në edicionin e radhës. Miru pafshim.